Që bjeve që shtë poshë? Është e pamundur të mënduhet se sot një person nuk bën fotografi dhe se nuk dëshiron që ato të jenë sa më perfekta. Por kjo jo domosdoshmërisht nuk kupton se vetëm një profesionist mund të kap momentet tuaja të duhura. Këtë mund ta bëni edhe vetë dhe disa këshilla bazë do t'ju kryejnë punë. Kur jemi të një fotografi e mirë, atë që ka bën një fotografi të mirë janë tri elemente, është kryesore, më i më thonë, është kuadrimi, pozicionimi dhe ndriçimi. Kur kemi të ndriçimi natyral, pra jashtë, koha më mirë për më bërë fotografi është që shtashë në pragë përfundimi djelit, që realisht tash me kohë ndryshonë. Por që në këtë kohë është rrethorës 6-7. Por që nëse na bie rasti me fotografu shumë herë dhe është dielli në pikën më kulminante, atëherë është pozita më mirë se mja kthyna e dielli shpinën. Jo mi dal përballë. Kjo është një këshill që unë e kam vrejt edhe në pej përvojës që jo gjithmonë del mirë kur je përballë diellit ose njën e nën. Duhet fiks mja kthy shpinën diellit. Çuni, ta më vjen konfus, ha? Një element tjetër i fotografisë që shtash është edhe kompozicioni e që fotografi e ka për detyrë, në fakt jo vetëm fotografi, po se cili që i bën fotografi i shoqënisë, ka për detyrë që me nxerr më të mirën. E tash një prej këshillave të mia është që gjithmonë me fotografu në nivelin e syve, pra jo mbi nivelin e syve për shkak se njëri mundet me dalë pak i shkurt. Kështu që gjithmonë duhet me fotografu në nivel syve ose më poshtë që me dalë njëri jo më i gjatë, po në atë gjatësi që është. Kur jemi të fotografia, shumë njës kam komplekse dhe detyra fotografit është që me disa trika mi ambullu pjesën e komplekseve. Kur jemi të komplekset, atëherë disa pëjtën janë gjatësia, është pesha, është profili, e tjerë, cilat këto mundër mu regullu gjatë fotoshootingit. Po është mundësia edhe në editim, cilë është gjithë njojnë programin e Photoshopit, e cilin unë e përdori ashtu shumë pak, po thuaj se fare, përshkak me rujt naturalitetin. Përveç këtyre që folëm disa elemente që e bëni fotografi të mirë, është shumë e rëndësishme edhe lokacioni, është më e rëndësishme veshja dhe detajet në fotografi. Sa i përket veshjes, atëherë na duhet të përshtat ambientit, që më dalë një fotografi shumë e mirë. Mandena në ambientet të ne nëse na do të mishtu disa elemente, detaje që gjithsesi duhet të përshtat ambientit, që më dalë një fotografi e bukur. Sa i përket veshjes, më me qujtë që është goxha shumë e rëndësishme. E ato ngjyra të cilat unë nuk i preferoj, ose të paktën mendoj që nuk dalin bukra në fotografi, janë ngjyrat e ndezura, ngjyrat neon, veshjet me mbishkrime. Unë preferoj që qoftë çift ose qoftë model që veshën me pas sa më thjesht, sa më natyrale dhe me qenë ngjyrat e përshtatura të ambientit. Nëse kemi plotësu gjitha këto që folëm, atëherë na mui me arrit një fotografi të mirë qoftë me aparat apo edhe me telefon. Kështu, të dukurit bukur në fotografi, lidhshëm mund të konsiderohet art në vete.